do flasim për një figurë interesante, personalitet i kulturës shqiptare, poet, përkthyes, predikues i besimit e Zotit, e mbi të gjitha një adhetar me kontributet spikatura. Është Ali Korça, apo si që njëhet ndryshe Hafiz Ali Korça, është krenari dhe vlerësim të mbash si mbi emër tëndin, pikrisht emrin e qytetit lindjes, është një përfaqësim dinjitos. Datlindje e ti është 5 prilli vitit 1873. Liria që t'jep inteligenca dhe përpjekjet e parreshtura në shërbim të Atdheut, i kushtëzuan udhë në gjatë të vështirë, hapasapi. Në maj 1894 u drugua në Bulgari, u takua me adhetarët që aso kohëve pronin atje, Dimitër Mole, Kristol Uarasi, Shahin Kolonja dhe Jusuf Kërçova. Kur po kthej në Istanbul, policia që ndihte vazhdimisht gjatë kontrollit që i bëri në Sikergji, i gjeti librat Kerbelaja dhe Skënderbeu, si dhe disa fletore të ndaluara, për këtë mbyllën në burgun Beşiktaş dhe më pas e mërguan në qytetin Sinop. Këtë ndodhi fletorja Sabah e 30 majit 1894 bënte ditur me këto fjalë. Po më rrët vesh se Hafiz Ali Korça, kur po dilte prej trenit që vinte nga Bulgaria në Istanbul, në Sikergji, me qënëse i gjetën përsi për shumë fletore libra Shqip, në atë qast u kap dhe u mërguan Sinop. Dajë së vetë, Abdurrahman Pashajt, me ndikim të madhë në borin e sultanit, ju desh të ndërhyn të deri te ka i vetë që Hafiz Ali Korça të mos dergje në qelit e Sinopit. Në vitin 1900 u internua në Anadol, për aktivitetin adetar në mësojtorin e Korçës. Pas kongresit Dibërës ja shkatëruan shtëpin, e gjejnë pjestar të komisionit Shqyp në Shkodër. Më pas kabinetit e lartë pas se dënoj me vdekje, por me ndërhyrjen miqve ti të shumë t'ju faljeta. Figuron dërmësuesit e mësojtores parë Shqipe në Korçë, bashkëpuntori Palodhuri Pandeli Sotiri, drejtorit të mësojtores. Pas shpalljes pavarësisë që u ngarkuan detyrat të rëndësishme, fillimisht këshiltari Ministrisë së Arsimit, drejtori përgjithshëm po i kësaj ministrie, shefi fetvave pranë Këshillit Lartë të Sheriatit në Shqipëri, pedagog në Medresen e Lartë të Tiranës. Në vitin 1916, drejtori Arsimit për Durrësin, Elbasanin, Dibërën, Matin dhe Pogradecin, Hafiz Ali Korça bashkëpunoi me personalitete që luajtën rol të rëndësishëm në historinë e Shqipërisë, me Kristol Uarasin, Jusuf Turabi Kërçovën, Pandeli Sotirin, Gjerq Fishtën, Luigi Gurakuqin, Mati Logorecin, Salini Vicën e shumë të tjerë. Më 1924 u përjashtua nga Këshilli i Lartë i Sheriatit. Më 1925 botoi në Tiranë pamfletin Bolshevizmi ashtë shkatërrimi njerëzimit. Zhgënjimin që provoi nga bashkombasit e tij e ka lënë të shkruar si një testament në vargje. Për Shqipërinë u përpoqja, sa flijova jetën time, nuk tregohet se sa hoqja, se shteti më njihte krime. Kështu ka ndodhur me gjitha detarët. Ata që i shtuan plumbit përfunduan qelit e errëta ose në kampet e internimit. Publicistika, feja, përkthimet dhe poezia ishin fushat ku lëvronte Hafiz Ali Korça. Veprat e tij nuk janë vetëm fetare, edhe laike. Unë do përmendja disa prej tyre. Me Vludi e botuar në vitin 1900 në Korçë. 303 fjalë të Imamaliut, botuar po në Korçë në 1910. Abetare Shqip, botuar në vitin 1910. Ferru Fejnsi, Morali, botuar në 1914. Gramatika, syntaksa Shqip, arabisht dhe fjalime, botuar në 1916. Gjulistani, përkthim nga Sadiu, botuar në 1918. Jusufi Mezelihan, botuar në Elbasan, në 1923. Historie e shenjë dhe të katër halifet, botuar në Tiranë në 1931. Rubairat e Omer Kajamit të përkthyra, botuar në 1930 dhe ribotuar në 1942. Tefsiri i Kuranit, dorë shkrim, 2000 faqe punuar gjatë viteve 20-24 dhe Shtatëndrat e Shqipërisë, vëllim poetik botuar në Tiranë në vitin 1924. Është profetike thënia e tij e kahershme. Nuk duhet të mbushim gjuhën tonë ngjillore me gjymba e me ferra, që nuk i qirojmë dot më vonë. Sikur ta parandjente atë që do t'i ndodhte gjuhës tonë të bukur. Ishte periudha e rilindasve shqiptar, kohë e ndarjes nga shteti Osman, dhe fillimi një epoke të re për shtetin dhe kombin tonë. Pjestari kësaj armante mendimtarë ishte Ali Korça. Ai ka luftuar gjatë gjithë jetës për pavarësinë e kombit dhe bashkimin e Trojeve. Emri dhe veprimtaria e tij u kryqëzua pas luftës dytë botërore. Mësimet e para të fesë islame Ali Korça i mori në qytetin e lindjes nga babai i tij Iljazi. Është vërtet e habitshme. Në moshën 12 vjeçare kishte mësuar të gjithë Kur'anin përmendësh dhe ishte bërë hafiz.
Më pas për njohuri fetare të thelluara shkoi në Stamboll për të vazhduar studimet e larta. Aty mësoi gjuhën arabe dhe perse, ndërsa bazat e osmanishte si kishte marrë kysh në qytetin e lindjes. Në Stamboll mësoi edhe gjuhën franke. Për shkak të njohurive të tij kur prins Fidi erdhi në Durrës më 7 mars 1914, dervishima dhe Hafiz Ali Korça mbajtën nga një fjalim në frëngjisht dhe prins Fidi u aktheu atyre në të njëjtën gjuhë. Këtë kulturë të gjerë të cilën e përfitoi në Stamboll pas kthimit në Shqipëri ai donte ta përçonte edhe në vendin e tij. Një nga lëvizjet më të mëdha të nxitura prej Ali Korçës është përpjekja dhe mbështetje madhe që dha për hapjen e shkollave shqipe në gjitha trojet shqiptare. Për shkak të mendimit të tij të lirë abdetar, për shkak se përkrahur gjithmonë bashkimin kombëtar të trojeve etnike dhe për shkak se ka kundërshtuar gjithmonë dhe fuqimishëm bolshevizmin, komunizmin dhe ateizmin, duke i konsideruar si një kuçet rrezës për popullin shqiptar, atë dhe familjen e tij ndoqi gjithmonë fat i zi burgosjeve dhe prëndjekjeve, si nga osmanët që i njihnin si Hoxh Latinxhi, ashtu edhe nga shqiptarët. Veçanërisht nga regjimi egër komunist i cili e burgosi dhe internoi, duke çuar së fundmi në Kavaj ku kaloi vetëm dhe larg familjes vitet e fundit të jetës së tij dhe ndroi jetë në vitin 1956. Veprimet tilla u ndërmorën për zhdukur kontributin e tij fetar dhe kombëtar, duke mos lënë hapësirë që idet përparimtare dhe intelektuale të njiheshin dhe të pranoheshin nga qytetarët. Ali Korça ka qenë përkras i Kongresit Manastirit dhe Kongresit Elbasanit. Në vitin 1916, drejtori i arsimit për Tiranën, Durrësin dhe Shqipërinë e Mesme, ka marrë pjesë në themelimin e normales Elbasanit. Ka qenë ndërnismëtar të ndryshimit të mësimdhënies në medrese në Tiranë. Lufta e tij kundër shovinistëve grek dhe serb s'kishte prapavi politike, por abdetare. Duhet theksuar fjalimi veçantë i tij në Kongresin e Dibrës më 23 korrik 1909. Aty merrin pjesë abdetarë të shquar, Akif Pasha Elbasani, Abdul Beypi, Dervishima e shumë të tjerë. Për veprimtarinë e tij ndobi çështjes kombëtare shqiptare si përkrahës që jepte në përhapjen e mësimit gjuhës shqipe në trojet shqiptare, kanë shkruar gazetat e njohura të kohës në gjuhën osmane në Stamboll, për shembull gazeta Sabahe 30 maj 1814, gazeta Akshame 9 korrikut 1903. Ali Korça ka publikuar disa shkrime për pavarësinë e Shqipërisë, kuriosisht në gazeta Dili në Shqipëri, në Turqi dhe në Iran. Gazeta Itifak ose ndryshe Bashkimi në Stamboll dhe gazeta tjetër Aksi Sada i kërkonin shkrime Hafiz Ali Korçës për zbukuruar shtyllat e gazetës. Ali Korça e shikonte me dëshpërim gjendjen në Shqipëri, që një tan nga në arsimit kanë arritur shkallën më të lartë. Na për fat keq kemi mbetur si popull i Afrikës së Mesme. Kështu shkruan te mendimtari korçar. Prandaj i mëshonte aq fort diturisë, sepse pasurinë mund ta vjedhin, por diturinë jo. Dhe shqiptarët duhet i besojnë njëri tjetrit, sepse ai që ta ruan të fshehtën të ndo me shpirt. Puna e Hafiz Ali Korçës dhe bashkëpunëtorëve tij u ndërpre me goditjen që u dha shkollës shqipe dhe mësuesve të saj nga pushtetarët në bashkëpunim me organet kishtare të Korçës. Fletoria Osmane Akshame datës 9 qershor 1903 shkruante: "Sikush e din që Korça është çerdhi e latinxhinjve, atje ndodhet një grup shumë veprues i cili prej një kohe të gjatë po merret me propagandë. Mundohen për të ringjallur vetë qeverimin kombëtar. Tani shkolla shqipe po mbyllet dhe kryetarët e kësaj lëvizjeve abdetare që ishin nga trevat ndryshme të Shqipërisë u internuan: Hafiz Aliu në Spartë të Konjës, Orhan Beu në Marash, Emin Malka në Urf, Hysen Tjani Balanca në Tokat, Sulejman Ohri në Nik dhe Thimi Mihal Marko në Manastir. Drejtori shkollës Luqinaci dhe vëllai i tij Loni u mbyllën në burgun e Manastirit. Hafiz Ali Korçës ju mohua vlerësimi për kontributet intelektuale dhe adetare. Shteti shqiptare internoi në baltrat e Kavajës, gjersa u shuan vetmi në një mjerimit të thellë. Faleminderit. Për Shqipërinë u përpoqja, sa flijova jetën time, nuk tregohet se sa hoqja, se shteti mi njihte krime.